Në mbledhjen e parë të komisionit të posaçëm për parandalimin e koronavirusit i formuar nga qeveria e Kosovës, ministri i shëndetësis Arben Vitia njoftoi për rastet më të reja të dyshuara për koronavirus. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike në Kosovë gjatë ditës së sotme me 13 mars 2020 ka marrë informata nga klinika infektive e ÇKUK-s edhe për 15 raste të dyshimta të tjera për COVID-19. Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik ka krijuar edhe qendrën e thirrjeve 24/7 duke vënë në dispozicion për qytetarët numrin 038-280-800 me 5 linja për këshillimin e tyre se si të mbrohen nga COVID-19, për t'i njohur shenjat e sëmundjes dhe për të marrë udhëzime të tjera kur ata kanë shqetësime eventuale rreth kësaj sëmundje. Ministri Vitia tregoi edhe rekomandimet e reja të cilat i kanë marrë nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik të Kosovës. Duke pas parasysh situatën epidemiologjike me COVID-19 në ditët e fundit, vlerësimin e OBSH-s që konsideron që situata epidemiologjike është me risk shumë të lartë në tërë botën, që vlerëson gjithashtu edhe ECDC-ja, si dhe shpallin e pandemis nga ana OBSH-s me 19 mars, propozon mbylljen e kufive nga shtetet fqinje dhe Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës dhe Komiteti për Monitorimin e Smundjeve Ngjitse të Ministrisë së Shëndetësirë bazuar në pikën e dy masave të qeverisë në datën 19 mars e cila thot. Pezullimi i përkohshëm i linjave të udhëtimit ajror dhe toksor në vendet me risk të lartë dhe të mesëm deri në një vendim tjetër, jepim rekomandim për Ministrin e Shëndetësisë që të ndërmerren masa konkrete në këtë drejtim. Pezullimin e gjitha fluturimeve ajrore dhe hyrjeve toksore në Kosovë nga shtetet fqinje deri në një vendim tjetër. Pas diskutimit të ministrit Vitia, mbledhja e Komisionit të posaçëm për parandalimin e koronavirusit vazhdoi e mbyllur për media. Pas mbledhjes, kryeministri Albin Kurti dhe ministri Vitia dolën në konferencë për media. Kryeministri Kurti tha se nuk ka nevoj për frik e panik ndër qytetar, por vetëm kujdes më të shtuar. Qeveria është me qytetarët, shteti është për qytetarët, dhe ne jemi në gjendje gatishmërie në të gjithë sektorët, pra për shkak se janë mbyllur shkollat, kjo s'do të thotë që do të mbyllen shitoret. Për shkak se janë mbyllur shkollat, kjo nuk do të thotë se do të mungojnë mallrat. Nuk do të ketë mungesë të mallrave. Ka mungesë të orëve të mësimit, sepse i kemi mbyllur shkollat në të gjithat nivelet, prej kopshteve drejt tek universiteti, mirë po kjo s'ka të bëjë me mallrat. Andaj, me qenë se do të ketë mungesë të mallrave, nuk ka nevojë as për pranitë të tepërt në për shitore. Në Kosovë nga 1 marsi deri më 11 mars janë testuar 93 raste të dyshuara për koronavirus dhe që të gjithë dolën se nuk janë të prekur me këtë virus. Në këtë periudhë në pikat kufitare janë kontrolluar mbi 5000 udhëtar.